Të jeta me që shpresoj që jeni mirë, po ju tregoj se çka më ka ardhë një porosi prej Fashion Novës. Unë kum pagu pak ma shtrejt, e fatura këtu që më ka ardhë, po del që është pak ma lirë, kështu që nuk e di çka ka ndodhë me qata, shpresoj që jenë ardhë krejt gjanat që unë kam nevojë edhe i kom porosit. Fillimisht është ky seti që e kom marrë me pikat të bardha, edhe është bluz, edhe doket kështu. Bluza shumë e mirë. Edhe pantallonat që nuk ko kanë qysh i kam mendu, po është okej. Kjo është një fund që po më pëlqen shumë, edhe materiali fiks që kam mendu. Wow, shumë i bukur. Para mendo me një bluzë të bardhë, verës, perfekt. Tepër mirë, tepër i bukur, shumë po më pëlqejka. Qa është kjo moj? Ah, okej. Qëta e kom ble për Sunny Hill. Është krejt transparent, është fun, edhe normal që kom e vesh me shortse të zeza poshtë, ama tepër tepër i mirë. Edhe fix si që kam mendu. Bile edhe ma i mirë se që kam mendu. Kjo është bizhuteri, edhe e kam mendu si zinxhir në bel për festival. Edhe kam e bo një outfit check kur të bëj dukjen edhe qa kum pas mendje në festival. Që është shumë i bukur. Qështu. Është jashtë rahatis tam, edhe jashtë stilit tam, po mendoj që për festival është diçka interesante edhe një mundësi për me eksperimentu. Po shpresojmë që ka me dalë mirë si që ka mendu. Ama kë, interesant, apo? Wow. Mama mia. Që kjo është qështu, edhe e ka krejt shpinën e hapur, edhe materiali ka ka tepër i mirë. Dhe, nëse më shkon, ko ka prish, ko ka ty krejt. Okej. Kjo kapela, kaubojski. Okej, okay, të ndriqe. Bash cute. Hiq nuk e kam mendu që ka me nejt mirë. Amo sigurt me iden që ka ku menu edhe ma mirë. E ke pa kur është diçka shumë e mirë, po kur e kompleton me dukjen, doket edhe ma e mirë. Që kjo që po ja u tregoj tash, është edhe si set, ama unë nuk i kom porosit set, edhe hiq se dia e kom porosit poshtë në atë naltën, po të naltën, më kujtu. Edhe shumë e mirë, se me funat saten, u më shkon shumë. Qështu? Okej. Qështu, edhe kjo ka shpinën hapër. Edhe kjo është shumë e mirë. My favorite që i kom prit shumë, edhe që janë shumë të mira dhe shumë të rahatshme për me udhtu, po shpresoj që kanë më ndalë edhe qashtu, është që kjo seti që për amenoj i kom ble 7 dolar, poshtë trenerka, edhe poshtë edhe nalt. Shumë të mira. Look at this, për 7 dolar. Tepër mirë. Edhe ngjyra e verdhë shumë ngjyrë e mirë, ashtu, jo shumë e dhest. Edhe këtë pjesa nalt, shumë e mirë, me një majiz të bardhë, edhe kur udhëton, shumë perfect combo. My favorite është që kjo, edhe është my favorite se është shumë elegante. U kolla, shumë nxehtë. Okay. Është që kjo setër. Like, I mean, look at this. Wow. Tepër, tepër e bukur. I really love it. Di, po menoj që kum gabu që kum marrë M, u dasht nështë me marrë një numër ma të vogël, po, si di. Okej, okay, miqtë mi të dashur, këto janë blerjet e mia të fundit në Fashion Nova. Ju dua shumë. Mua, mirupafshim. E ka nisë me marrë gjumi që tash do të me flejt. Natën.